Duke nisur nga dita e sotme, tragedet që operojnë nga porti i Durrësit drejt Barit, Anconës dhe Anasjeltas do të dyfishojnë lundrimet. Dy javët e fundit të muajit korik pritet të sjellin në vendin tonë me mira bashkëatetar, por dhe shtetas të huaj, të cilët shfrytëzojnë transportin detar për të pushuar në vendin tonë. Me rritjen e fluksit të pasagjerëve ka nisur tashmë dhe zbatimi i masave shtesë për përballimin e volumit të shtuar në regjimin e hyrjedaljeve përgjatë këtij sezoni veror, të cilat në mbledhjen e fundit të komunitetit të sigurisë së portit vendosën të kalohet me doppio corsa. Taulan Talka, kapiteni portit të Durrësit, sqaron se doppio corsa do të jetë funksionale përgjatë ditës së enjte, të premte dhe të shtunë dhe të diel në çdo javë deri në mbylljen e sezonit turistik. Nga dita e nesme, pra enjte, të premte, të shtunë, të diel 4 ditë do të operojmë me doppio corsa, pra me 5 tragete në ditë, duke çuar numrin mesatarisht këto ditë në rreth 7000 pasagerë në ditë. Sot që flasim aktualisht, jemi me kushtet e 4000-5000 pasagerëve në ditë në varësi të ardhjeve, pra me 2 udhëtime nga Bari për çdo linjë. Gjithsej 4 udhëtime nga Bari dhe 1 nga Ancona, pra Ancona, Korriku, Ngushtin dhe Shtatorin do të jetë çdo ditë me tragedet e saj. Të gjitha autoritetet të cilat operojnë në portin e Durrësit kanë bashkërënduar punën në funksion të mbarvajtjes së operacioneve në terminalin e tragedeve, thot Alka. Në lidhur me masat në terminalin e pasagjerëve nga operatori koncesionari terminalit, nga policia kufitare, dega doganore Durrës, forca sigurisë e portit Durrës, janë marrë masat për të përpunuar me komplet kapacitetet maksimale të cilat kanë. Pra, do të punohet në mëngjes me mbritjet me 32 sportele, 20 për makinat dhe 12 sportele për këmbësor, për pasagjerët të cilat do të kalojnë nëpërmjet terminalit. Referuar të dhënave zyrtare të kompanive të lundrimit, konfirmohet se lundimet me tragete për dy javët e fundit të Korrikut dhe gjithashtu gjatë muajit gusht janë rezervuar plotësisht dhe tragete do të operojnë në kapacitet maksimal me qëllim për përballimin e fluksit, i cili do të çojë deri në 7000 numrin e pasagjerëve ditor, të cilët do të kalojnë përmes pikës kufitare të vendit tonë.